Në këtë edicion do të ndiqni. Nesër festohet Kurban Bajrami, ceremonia qendrore e faljes së namazit mbahet në xhaminë e Hadumagës në Gjakov. KES shpërndan faturat me rritje, konsumatorët ankohen. Përfundon viti shkollor 2024-2025 për klasën e 9, 10 dhe 11. Përshëndetje, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Syri. Besimtarët musliman nesër festojnë Kurban Bajramin. Visar Koshin nga Bashkësia Islame në Gjakov thotë se falja namazit të Bajramit bëhet në të gjitha xhamitë e vendit dhe se festa Kurban Bajramit është festë që simbolizon humanitet dhe dashuri për besimtarët. Festa Kurban Bajramit është një nga festat më të rëndësishme për besimtarët e fesë islame, e cila karakterizohet me besim të palekundër të Zotit dhe gatishmëri për sakrificë. Kryemami i Bashkësisë Islame në Gjakov, Visar Koshi, tha se falja e namazit të Kurban Bajramit bëhet në të gjitha xhamitë e Kosovës 45 minuta pas lindjes së diellit, saktësisht në 5:35 minuta. Zakonisht tek ne, tek Kosovë, caktimi i orareve bëhet sipas lindjes së diellit, domethënë 45 minuta pas lindjes së diellit, që i bie saktësisht falja e Kurban Bajramit në ora 5:35 minuta. Pra ky orar vlen për të gjitha xhamit, jo vetëm për këtë xhami, por për të gjitha xhamit e Kosovës. Kurban Bajrami karakterizohet si festë e humanitetit ndaj të tjerëve duke bërë shpërndarjen e mishit të kurbanit. Kurbani është një lloj sakrifice që jepet tash në këtë rast, por jo vetëm për ta falendëruar Zotin në këtë rast, por edhe për të treguar vlerën humane ndaj të tjetrit, domethënë ndaj familjes, ndaj shoqënisë, ndaj fëmijët e kështu me radhë. Kështu që Kurbani e ndërlidh pak a shumë edhe të kaluarën historike, po edhe të tashmen e cila sigurisht simbolizon këtë afërsi me Zotin. Sot ndërkaq edhe dita e Arafatit është e rëndësishme për gjithë muslimanët, sidomos për haxhin. Sot është edhe dita e Arafatit, që i themi ne, që janë të gjithë haxhinit edhe të Kosovës atje, të gjithë shqiptarët, po edhe të krejt botës. Në mesin e tyre janë edhe 40 haxhin nga komuna jonë e Gjakovës. Ata lutën edhe për vetë, edhe për familjen, edhe për ne, shpresojmë tek i Madhi Zot që t'ju pranoj. Ndërsa në anën tjetër, nesër, meqense është edhe festa e Kurban Bajramit, ne në lutjen tonë të përbashkët i ftojmë gjithë besimtarët marrin pjesë ata të cilët kanë mundësi dhe të vazhdojnë traditën e tyre siç e kanë pasur edhe më herët, me shumë vizita edhe dashuri, harmoni mes vete. Kryemami Visar Koshi, duke uruar besimtarët për festën e Kurban Bajramit, pohoi se Bashkia Islame në Gjakov gjatë paraditës së nesërme do të presë edhe vizita. Në ditën botërore të mjedisit, kamera e televizionit Syri ka regjistruar pamje plot mbeturina në rrugën Shote Galica në Gjakov. Mjedisi në këtë pjesë të qytetit nuk mundson asnjë parakusht për një mirëqenie të komunitetit. Dita botërore e mjedisit synon të rrisë ndërgjegjësimin e opinionit publik për çështjet mjedisore. Në shënim të kësaj dite, në vende të ndryshme të botës mbahen konferenca dhe punëtori për rritjen e vetdijes në mbrojtjen e mjedisit. Kosova është vendi që problemet mjedisore i ka të shumta, ku ndërgjegjësimi për hudhjen e motorinave pothuajse nuk ekziston. Përderisa në gjithë botën shënohet dita botërore e ambientit, këtu në rrugën Shote Galica në lagjën Brekos në Gjakov, ambienti është tepër i ndotur. Jemi pranë lumit Renik dhe shtrati i këtij lumi është vërshuar nga mbeturinat të cilat sisojnë banorët, hedhen çdo ditë nga gjithkush. Në vitin 1972, për herë të parë 5 qershori është pallur si dita botërore e mjedisit njerëzor. Në shumë vende të botës nga ajo ditë kishin filluar programet dhe vizionet për mbrojtje të mjedisit, mirëpo vendi ynë është ndër të rrallat në botë që nuk ka një program që mbron ambientin. Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë ka marrë një masë të menjëhershme për ndalimin e importit të deleve dhe dhive nga 2 qarqe të Shqipërisë në Shkodër dhe Kuks, për shkak të shpërthimit të sëmundjes PPR, e njohur ndryshe si murtaja baktive të imta. Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë ka vendosur të ndalojë deri në një kohë të pacaktuar importin e deleve dhe dhive nga Kuksi dhe Shkodra për në Kosovë. Ky vendim erdhi pasi është konfirmuar shpërthimi i murtajës së deleve në qarkun e Shkodrës.
Përmes telefonit për mediumin ton, zëdhënësi i Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë në Kosovë, Lamir Thaçi, tha se autoritetet kufitare do të shtojnë masat e kontrollit në të gjitha pikat kufitare me Shqipërinë, me qëllim për andalimin e futjes së kësaj sëmundjeje në territorin e Republikës së Kosovës. Thaçi theksoi se kjo sëmundje nuk është zoonotike, që do të thotë se nuk transmetohet te njerëzit dhe nuk paraqet rrezik për shëndetin publik. Murtaja e deleve prej kryesisht ruminantët e vegjël, si dhitë dhe delet. Sëmundja përhapet përmes kontaktit të drejt për drejt me kafshë të infektuara, ndërsa burimi i infeksionit janë sekrecionet dhe jashtëqitjet. Simptomat përfshin temperaturë të lartë, rrjedhje nazale, inflamacion të syve, ulje të oreksit, diare dhe ngordhje. Ndër të tjera, ai bëri të ditur se në bashkëpunim me autoritetet relevante, AUF do të ndjekë situatën me seriozitet të lartë dhe do të ndërmarrë masa parandaluese, duke informuar vazhdimisht fermerët dhe opinionin publik për çdo zhvillim të mëtejshëm. Përkundër përpjekjeve për të parandaluar rritjen e çmimit të energjisë elektrike, KEC ka aplikuar rritjen prej 16.1% për konsumatorët që nga muaji maj. Konsumatorët që pranuan faturat me rritje thonë se rritja është evidente dhe çdo ditë më shumë po vështirëson ekonomitë familjare. Vendimi zero-es për rritjen e çmimit të energjisë elektrike është bërë mjaft shqetësues për vendasit e Gjakovës, të cilët po ndjejnë drejt për drejt efektin e shtretimit të faturave të cilat i kanë pranuar në rritje nga KEC për muajin maj. Ka pas ngritje çmimit, mirë po tash. Sa të shpenzoj parapërsisht? Mu ka ardhur 49 euro ka ardhur për muajin e maj, e 48 euro ka ardhur për muajin prill. Për rritje të çmimit të energjisë duke i shqetësuar edhe një mërgjimtar, madje ai nuk nguroi të bënte krahasimin e faturave të energjisë me shtetin ku jeton. Për mua nuk është problem i madh, se jam jashtë. Në Gjermani jetoj që 57 vjet. Vetëm për këta që s'kan me. Por gjatë jetën. Për rritjen e çmimit në faturat e energjisë. Po, kam rrit po. Nuk e. Kur i shoh njerëzit me 120 euro jetojnë, çish bie jetojnë, unë nuk di. Edhe atje ka rritje çmimeve, gjitha janë, po janë kushtet ndryshi. Këtu nuk i kanë kushtet, me 120 euro, nuk e di çka bën një njeri. Rritja e çmimit të energjisë prej 16% po duket e papërballueshme për ekonominë familjare, edhe për disa konsumatorë të tjerë. Dallimi është shumë i madh dhe plus është e keqe te blok tarife. Unë pendej që po thonë rryma është rrit, po kërkush nuk flet për blok tarife që bëhen, si ti kalojsh ato limitet, domethënë ti mundesh me pagu shumë trafiqin, 5 fiqin e rrymës. Kjo është e padrejtë, po nuk e di kjo, nuk e di, nëse më përballojnë. Që të kohë ka ardhur shumë shtrejt, 72 në këtë kohë në kur që kam ragju, 30, 28, kjo është tepër e lartë, e përballëshme. Këto nuk e di që shmujnë me dal njerës që s'kan të orna kërka hiq. Nuk e di, sa mujnë me përballu. Me të vërtet vështirë. E disa të tjerë thanë se edhe protestat të një pasnjëshme për të kundërshtuar këtë vendim, dolën të jenë të pasuksesshme. Na shpenzojshim për pora dej, si ma thënë, dej në 40 euro, 50 euro. Tash ka ardhur gati një herë e gjysmë ma tepër, lira. Kjo është një farë, si ma thonë, një hutin popull, që ne nuk jem ka dim se shka ka ndodhë. Pse qeveria nuk reagon në këtë rast. Ta po thojnë, qeveria mundet vetëm me dhënë subvencione, minimu për populatë. Po kjo nuk më ka di, na jemi qasi soj që thojmë shtrejt e bojmë podhe, po më në nalën në gjinë elektrika të rësun rrimë pa ta. Këto procesa nuk ka dhënë efektin e vetë, po mdoket që edhe numri shumë i vogël, t'i shkon numri ma i madhë. Mu vidisu populata, mu bom shumë, me dojnë për kretë qytetet. Ajo ka peshë më të madhe, ka ma seriositet. Kujtojmë se me 1 maj 2025 hyri në fuqi rritja prej 16.10% të energjisë për konsumatorët e KESKOS, vendimi i marrë nga zyra e rregullatorit për energji.
As seanca sotme nuk rezultoi me sukses. Në mungesë kvorumi, seanca dështoi brenda pak minutash për të vazhduar pas 48 orësh. Deputetët as në përpjekjen e 27 nuk ja dolën të sigurojnë votat e mjaftueshme për krijimin e komisionit për votim të fshehtë. Pas 24 orësh, deputetët u takuan për të konstituuar kuvendin, por siç ndodhi edhe 26 herët të tjera, edhe sot nuk solli rezultat mbledhja deputetëve në kuvend. Në 18 seanca radhazi nuk ka arritur të ketë kuorum për votimin e komisionit për votimin e fshehtë të kryeparlamentarit. Në shenjë pak kënaqësi avokati Arjanit Kosi në rolin e qytetarit, me një aksion simbolik u ka mbyllur derën deputetëve, duke u kërkuar secilit prej deputetëve që ai takoi që të qëndrojnë brenda kuvendit deri në arritjen e një zgjidhjeje. Ai tha se me këtë çfarë po ndodh deputetët po kryen vepër penale, e që mund të ketë edhe elemente të korrupsionit. Simbolikisht e mbylla derën e kuvendit, kom kërku prej gjithë deputetëve që i kom taku sot, me ndajt në ndërtesë derisa të arrijë një marrëveshje politike, çfarë do qoftë ajo, nuk kam asnjë andim politik, thjesht po du me fillu me funksionu kuvendi. Këtë kanë obligim, për ndryshe me këtë formë. Kjo është sot e 27 herë, edhe na paraprakisht e dim që edhe sot s'kanë mu marrë vesh. Këta potencialisht jo vetëm që për i shkelin obligime që i kanë ndaj neve qytetarëve, po potencialisht po krynë edhe vepër penale, mund të ketë elemente të korrupsionit pasiv, nëse vërtetohet se ky bllokim është pjesë e pazareve politike. Deputetja Lëvizjes Vetëvendosje Arbëresh Kryeziu Hyseni tha se është e qëllimshme mos pjesëmarrja në votim të fshehtë nga partitë opozitare. Qëllimi i partive opozitare nuk është zgjidhja, është vazhdimi i blokadës që ata vetë kanë krijuar qysh në fillim të konstituimit, qysh në fillim të sagës së këtyre seancave të vazhdueshme, fillimisht duke refuzuar të votojnë në komisionin për verifikimin e mandateve, ndërkohë më pastaj duke refuzuar të marrin pjesë edhe në procedurat e tjera të votimit, qoftë ai i hapur dhe tash ky i fundit, pra duke bllokuar madje edhe krijimin e komisionit për të mundsuar këtë votim. Ndërka Çarbengashi nga Lidhja Demokratike e Kosovës tha se mund të arrijmë edhe në atë situatë që edhe zgjedhjet mund të jenë një zgjidhje. Mund të jenë në situatë ku zgjedhjet janë zgjidhje. Pra mund të jenë zgjedhjet janë gjithmonë zgjidhje në demokraci dhe në politikë, nëse partitë politike dakordohen. Seanca e ardhshme do të mbahet të shtunën më 7 qershor në orën 11. Nuk kemi quorum, seanca ndërpritet. Takohemi përsëri me 7 maj në orën 11. Ka përfunduar sot viti shkollor 2024-2025 për nxënësit e klaseve të 9, 10 dhe 11, ndërkohë nxënësit e nivelit të 9 duhet të fillojnë me përgatitjet për testin e arritshmërisë, i cili do të mbahet më 27 qershor. Sot ishte dita e fundit e vitit shkollor 2024-2025 për nxënësit e shkollave të mesme të larta dhe nivelit të 11 në arsimin e mesëm të ulët. Në shkollat që vizituam sot kuptuam se gjithçka kishte shkuar mirë dhe mbar. Në shkollën e mesme të lartë të mjekësisë Hysni Zajmi, profesori Modest Veqa u shpreh se gjithçka ka përfunduar me sukses dhe se viti shkollor ka qenë pak sfidues, por që prap kemi rezultuar suksesshëm. Në përgjithësi, edhe pse kanë karakterizuar disa sfida të ndryshme, sikur çdo vit shkollor që kemi sfida, ka shkuar relativisht mirë. Nxënësat, sidomos të klasës 10, kanë me shumë dëshirë kanë zgjedhur këtë drejtim për shkak të një perspektive që ta shohin në të ardhmen e tyre. Edhe për nxënësin e klasës së 10 ndonë se ishte sfidë kalimin nga niveli i mesëm i ulët në nivelin e mesëm të lartë. Megjithatë, pohuan se gjithçka shkoi shumë mirë. Transferimi nga shkolla fillore në shkollën e mesme nuk ka qenë aq lehtë, kemi patur sfida, por gjithashtu kemi rezultuar shumë mirë. Tashmë ka filluar aplikimi për provimin e maturës, i cili bëhet përmes platformës e-Kosova, i cili do të jetë i hapur deri më 10 qershor 2025, ndërsa provimi i aplikimeve nga koordinatorët e shkollave do të zgjasë deri më 11 qershor, e provimi i maturës mbahet më 21 qershor. E kur është fjala për nxënësit që kanë përfunduar klasën e 9, ata testit të arritshmërisë do të nënshtrohen me datë 27 qershor dhe këtë vit do të jetë vetëm një ditë e testimit.
Zyrtarët policor të sektorit të komunikacionit gjatë gjithë kohës përmes planeve operative kanë qëndruar në afërsi të shkollave për të mirëmbajtur rendin dhe qetësinë. Kapiten Albin Saçia thotë se vlerësojmë se siguria jashtë objekteve shkollore ka qenë në nivelin e kënaqshëm. Zyrtarët policor të sektorit të komunikacionit gjatë gjithë kohës përmes planeve operative kanë qëndruar në afërsi të shkollave për të mirëmbajtur rendin dhe qetësinë. Kapiten Albin Saçia, njëherët komandanti trafikut të rrugor në Gjakov, thotë se përfundimi vitit shkollor 2024-2025 për shkollat e mesme të larta ka rezultuar pa asnjë aksident në zonat afër shkollave, falë zbatimit të planit operativ, siguria e nxënësve në rrugë. Është shumë e rëndësishme të theksohet se prej shtatorit vitit kaluar kur kemi filluar me planin operativ siguria e nxënësve në rrugë, ku i kemi implementuar planin në 3 faza, është që nuk kemi pas aksidente, domethënë këtu e kemi arrit efektin e dëshiruar në planin ton, e kemi arrit objektivat për shkak se prej atëherë tash përfundon edhe viti shkollor, nuk kemi pas asnjë aksident me pasoja, me lëndime apo ndonjë viktim në rrugë të nxënësve. Domethënë, plani është implementuar me sukses, në 100% është implementuar me sukses, për shkak se pra gjendja është e mirë dhe nuk kemi pas asnjë viktim në rrugë. Ky rezultat sipas tij është treguesi i rëndësisë që ka planifikimi i hershëm dhe bashkëpunimi ndërinstitucional për sigurinë e fëmijëve në rrugë. Qeveria në detyrë ka marrë vendim për rritjen e shtesave për nënat lehona. Në mbledhjen e sotme të qeverisë, kryeministri Albin Kurti ka thënë se për gratë lehona të papunësuara, shtesat janë rritur nga 170 euro në 325,9 euro, të cilat i përfitojnë për 6 muaj. Ndërkaq për gratë lehona të punësuara, shtesat janë rritur nga 223 euro në 319,5 euro, të cilat i përfitojnë për 3 muaj. Kurti gjithashtu tha se janë rritur edhe pagat për shërbyesit civil në vlerë prej 55 euro, të cilat do të ekzekutohen nga muaj korrek. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Dita e sotme është karakterizuar nga moti vranat e me diell, me temperatura që kanë lëvizur nga 13 deri në 32 gradë Celsius. Për nesër, temperatura do lëvizin nga 14 gradë deri në 33 gradë Celsius, karakterizuar nga moti me diell. E shtuna do të karakterizohet nga moti me diell, me temperatura që do variojnë nga 15 deri në 34 gradë Celsius. Të dielën pritet të mbizotrojë mot me diell e vranësira të kopaskoshme, me temperatura që do lëvizin nga 16 deri në 34 gradë Celsius. Mot me diell e vranësira pritet të mbizotrojë edhe të hënën, me temperatura që do variojnë nga 14 deri në 30 gradë Celsius. Edhe të martën pritet të mbizotrojë mot me diell e vranësira, me temperaturë minimale 14 gradë, ndërsa maksimalja pritet të jetë 29 gradë Celsius. 15 deri në 30 gradë Celsius pritet të jenë temperatura gjatë së mërkurës, karakterizuar nga moti vranët e me diell. Para se të ndami, të ndjekim edhe një titujt kryesor të këtij edicioni. Nesër festohet Kurban Bajrami, ceremonia qendrore e faljes së namazit mbahet në xhaminë e Hadumagës në Gjakov. KES shpërndan faturat me rritje, konsumatorët ankohen. Përfundon viti shkollor 2024-2025 për klasën e 9-ta, 10-ta dhe 11-ta. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri, si dhe rrjetet tona sociale. Mirupafshim.